Tre javë pas gjithive të 25 prilit, kryetari partiz demokratike Lulzim Basha ka thiru në një mbledhje urgente, ditën e djel kryesin e Seliz Blu dhe këshilin komtar. Sekretari i përgjithë i partiz demokratike Gazment Bardhi ka njoftuar antarët e kryesis për mbledhjen që do të zhvillohet më 16 maj në orën 17 me rendite. Diskutime dhe vendimarje si pas statusit për proceset politike pas situatës së kryuar me masakrën elektorale të zgjedhjeve të 25 prilit. Më pas me të njëti në rendite, do të zhvillohet edhe mbledhja e këshillit komtar. Burimet bëjnë me dije se në mbledhjen e partë të kryesis pas 25 prilit, do të analizohet rezultati i zjedhjeve në zhdoqark. Do të juje mundësia se cilit prej antarve të kryesis që të parashesin verbalisht analizën e zhdoqarku. Pas kësa e pritet që kretar e Partis Demokratike të hedhë në diskutim dhe propozimin shpallin e zgjedhjeve brenda Partis Demokratike. Si pas statusit të Partis Demokratike, Mandati kryetarit Lulzim Basha përfundon në korik të këti viti, por mësoj se kryet demokrati do të propozoj që zgjedhjet të mbajnë edhe më herët. Një ide që është diskutuar në Selim është që procesi zgjedhor brenda partisë të përfundoj brenda e 20 qëshorit, me gjitha të do të jetë kryesia dhe këshili komptar që do të vendosë për datën e zgjedhjeve. Mbledhja e ditës e djel do të shënoj për balin e partë të kryet demokratit Basha me dy kritikët e ti që kanë dalë publikisht pas zgjedhjeve të 25 prilit, Fatë Bartë ka dilin në antari kërësisë të pëdës dhe Bujar Nishanin i cili aktualisht është kërëtari këshilit komtar të Partisë demokratike.